të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, natyrisht Stina e Verës, sjell me vete edhe që një pjesë e bashkëdhetarëve tanë rikthehen në vendlindje. Ne jemi me mendje dhe zemër gjithmonë atje, por ata të cilët kthehen pas një farë kohe kanë parasysh edhe shohin ndryshimet të cilët njerëzit që jetojnë aty nuk i shohin për ditë. Kam këtu mikun tim të mirë, zotin Asjeri Guri, i cili ka qenë pas një periudhe të shkurtër dy javore, pas një periudhe të gjatë, do të thosha, që nuk ka qenë në vend lindje, dhe natyrisht të përshtypje janë më do me thënë se kur vinë nga një person që kishte një kohë pa takuar njerëzit e vetë, për dhe një kohë pa parë edhe Shqipërinë. Zoti Asjeri, si jeni njerë? Faleminderit, ju falenderoj për nderin që më bëni, edhe konsideratën dhe vlerë, edhe për kohën që po më kushtoni mua. Unë u falenderoj, unë si pjesë e lobit tonë të Michiganit, edhe si një dashamirës i mirësis edhe i progresit të gjithë tanë shumë shëqëror, kulturor, edhe si pjesë e demokracisë edhe lirisë amerikane, i malosur, mora rrugën për Shqipëri, ndoqa rrugën Detroit Romë, Romë Tiranë, që në Romë ndjeva atë erën e avionit edhe njerëzve të më përzemra malë që unë bush një avion plot mbi 100 e ca vendesh direkt për në Tiranë. Që aty më lindja jo, mali, mosha më bën që të jemi edhe me emocione dhe të prekim qik shumë. Që kur zbrita në Rinas, unë më ndjeva lot më ikën, lot dashurie dhe respekti për gjithka, për vendin tim, edhe krenar kur zbrita në Rinas, më pritën niprit, kisha për hale dhe vajta dhe më tepër për të çmallur, por edhe për të shprehur atë respekt për Amerikën që na ka mbajtur edhe kemi jetur 20 vjet këtu në Amerikë pa thuaj tani. Sa kohë kishit pashkuar në Shqipëri? Kisha afërsisht 12 vjetë pashkelur. Ta dhe me plot gojnë, që nga Rina si edhe në Tiranë, shikon Evropë, shikon botën. Tirana e ka ndryshuar shumë, pavarësisht kush e ka bërë një ngjyra politike që më interesojnë, Shqipëria ka një progres të madh. Tirana një qytet bashkohor, njerëz të kulturuar, unë si mjek do spash një njeri që të tronditur dhe i shqetësuar, po të veshur, të rinia, zbatonin në regullat e qarkullimit, po helbete, ajo vështirësit rrugë të ngushta dhe është një ngrotësi shpirtërore, pa imaginuar që çdo pëllëm të Tiranës nuk gjenje boqë, po o të nërtheta, o lokale, ose dhe lulishtet të vogla kishin berë, edhe me gjithmendë, të vinte mirë se ereja edhe ai progresi i dëshëruar që t'i afrohemi botës, nuk them si në Amerikë, por ka etur goxha mirë edhe në këta aspekt unë si mallosur takova të gjitha shtresat shoqërore, takova kolegë, doktorë, profesorë, deputetë, takova drejtorisht. Çfarë është, çfarë të bëri më përshtypje? Për shembull me kolegët tuaj të një moshe të ish institutit të mjekësisë popullore. Në atë aspekt nuk u pata se e pata kohë kufizuar, por një gjë është që mjekësia ka bërë hapat e saj të pa më hushme edhe në drejtim të vlerës së saj shkencore, bashkohore. Edhe u takova me profesor Flamur Tartarin, ka shkruar për shëndetësinë, këmbyen mendime, punon në spitalin amerikan të Tiranës dhe me gjithmendë është për mua që jam i moshuar dhe jam mbi 75 vjeç, po vetë afër 80 vjeçat ishte një krenarie veçantë që edhe në Shqipëri
njerëzi tani nuk merrin me rrugën siç ose syt na qelli, po e gjejnë atë. Pavarësisht se elbete ka ato mënyrat e saj të organizimit dhe sa karakteri human, aq edhe shoqëror, aq edhe social, ato vetë vetiu do t'i qej vendin edhe do të ecin tamam për kohën. Kam një pyetje tjetër, ndër të tjera ju më thatë që si do qoftë unë nuk mund të jetoj dot prap aty. Si e shpjegon këtë? Një gjë, do të shtoj një para se të përgjigjem kësaj pyetjes, tuaj do të them një gjë. Shkova me vëmendje vajte në Skraparku, shërbeva 19 vjetë. Më bëri çudi që nga Golemi edhe deri në Skrapar nuk pash një pëllëm tokë të papunuar. Tërë luginë e Usumit punuar, edhe marët që ishin atë kohë dy anët, kishin bërë tarata. Kush i kanë bërë njerëzit, si kanë bërë zonjë, do me thënë jeta ecën, pavarësisht se si i shoqitin edhe i shikojnë. Do më falësh, po unë, në karakterin pash, konditat, ne unë mësuan me që të këtë mënyra jetesës, ne kemi një, jemi të lirë në kuptimin e demokracisë, jo do me dhe, po unë i moshuarë, këtu në Amerikë punova dhere 72 vjetë, atje nuk të nxjerim, unë punova në pun tjetër, po gjendot fërpunim, kjo aspekt, edhe tjetëra ishte që hapësira urbane, ishte shumë ngarkuarë, valla i të moshuar të moshës time, pa shumë pak rrugët vetëm për gjithmonë të shoqëruar. Në si cash në ndikur vetëm me fëmijët ose me bicikletë. Ja, nuk mundet. Nuk më hoqë, se e mira nuk vjen me një ditë, as me 10 vjetë. Ajo, ka proceset e tyra shumë gjera, por një gjë shpresa e të mirës e progresit më ngrohë shumë shpirtin. Nuk i ka kështu pesimist, po them që ka resurse, ka vlera intelektuale, ka potenciale ekonomike, ka i mbiti gjitha dhe institutet, po të shiko që Tirana ka shumë zbukurime në apartamente. Me gjitha të ju i pa disi nga panoramike, disi nga jashtë, jo nga brënda, apo jo? Broda se më bën një ndërë niprit, me morën e më shpun, qena laksat dhe kamzën e babrune, dajtin e slash, më godotek më shpune, po thuaj se e pash në kombinat vajta, e pash Tiranën, se edhe të me nostalgjin se qesh një 4 vjetë mjekor jetë, së orientosha do të me në Tiranë si më parë. Kjo është fakt i pa më huqë. Edhe organizimi, edhe orgjeca, kishetë, asë mund krasohet me vite në vite në. Ka progreset. Mirë, atëre besoj që keni ndoj gjëtë veçantë, të thoni i teleshikuse, në këtë aspekt? Jo, shiko, në këtë aspekt, unë them këte. Neve, më shumë në përmjet shemblit pozitiv këtu, ne kemi shumë intelektualë këtu dhe me dhjetra. Kam një vërejtje që roli i institucione fetare këtu i kishave të i teqes që jemi, i gjamis janë, kanë një vlerë të pa më hoqme. Po dhe të pa më hoqme kini dhe ju media jonë këtu në Michigan, televizione dhe të gjithë këto institucione. Unë kërkoj që më shumë këtu në neve dhe që këtej të reflektojmë në Shqipëri, të dhe me videc, kemi me dhjetëra, s'ka specialitet djemë tanë, kush kanë hardhë pas vitit dhe mi bëhen disa qindra, që të mos them disa mira, dhe gjdo fush të jetës në universitete. Ja, që këtu, këta duhet t'jenë ata që ta duhan dhe Shqipërin, të vinë edhe këtu në të qetë, dhe në edhe në gjami, dhe këshu neve të gjithë grushë, pa tjetër në dërmjet lirisë dhe barazisë, të ecim për para, të shikojmë të mirën, mos merim me gjera që kicmice se fatkeqësis, a i karakteri mesjetar në bënd që vemi ku vemi, a i mentalitet në mundon e njerë, të jemi më të gjerë, të pranojmë të diturin dhe të mirin. Po me gjitha të, unë kam shpresa se
rruga e progresit e demokracis do tjetë e mirë, si ku do, edhe në vendin tim. Do hapët një temë mjaft interesante dhe më shërben për gjithë shqiptarët. Po natyrisht, personi që ka një farë kohë pa shkuar në vetlinje, kam ndier vetë, është e njëta ndjesi, bën reflekton. Jo, unë kam edhe ndjerë më shumë. Mirë, rolin e specialistëve dhe biznesit të mas është i pamohshëm të mos bëjmë atë, por ama edhe gjeset, grupet artistike, organizimet, tema seminare për fëmijë të shkëlqyer, kemi sa të duash mbarojnë universitetin këtu, kemi se çfarë të tregojmë dhe çfarë të marrim na dhe ndijon. Edhe sa më të bashkuar, inshallah diaspora tani do shikohet me sy tjetër, por me gjithatë, roli jonë këtu, në ratë të parë, për vetën tonë, edhe për Shqiprinë, është diaspora ka një vlerë, edhe duhet të japë më shumë për andeu. Po e mbyllim me këtë fjalë të shenjtë që ti the, edhe po urojmë të gjithë familjarëve tua. Gëzime të mira të kini, gëzime dhe progres kurdo herë në çdo fushë të jetës, shqiptarët, Shqipëria ndritë si floriri, si ari. Iti. Faleminderit.